Numri i qytetarëve që paraqiten në urgjencën e spitalit të Bulqizës me simptoma helmimi ka ardhur në rënje prej ditës së hënë. Këtë e konfirmon nën prefekti i Bulqizës Avni Muliu, i cili tha se situata është normalizuar. Sa i përket ujit të pishëm, Muliu tha se është i konsumueshëm dhe se qytetarët nuk duhet të kenë asnjë lloj frike se u bën dëm. Sipas Muliut, situata mund të jetë shkaktuar nga temperaturat e larta e megjithatë pritet që kjo të dalë pas hetimeve që po bëjnë specialistët e fushës. Nga e shtuna në dark edhe deri dje rastet e paraqitjes së spitalit nuk janë ato të dy ditëve të para. Ka ardhur në rënje dhe sipas informacioneve që kam, për shembull ditën e djeshme janë paraqitur rreth 20 pacient për të marrë ndihmë në shpejtë. Sa i përket ujit pishëm, analizat janë marrë në 7 pika të qytetit, 4 në qytetëri, 3 në qytet vjetër, janë bënë Burrel, janë bënë dhe në Tiranë, dhe ujit ka dalë pa ndotje. Pra ne ju bëthire qytetarët të përdorin, pa të stresin që këto ditë ato u ngarkuan nga dhe me thënë nga virozët e stinës edhe gjithmonë të ujt është e jo pika kryesore që qytetarët aty se ujt është një shërbim ose jetësor për komunitetin. Kjo smunje ose kjo viroz e stinës fut një farë paniku, po përshdi qytetarët tjenë qetë, ujtë është tepër, i përdëshëm pa probleme, pa ndotje, pa gjonë. Që prej të shtunës së kaluar në urgjencën e spitalit të Bulqizës, jam paraqitur më shumë se 100 qytetar me simptoma si të vjela, diare, dhimbje barkue e të tjerë. Kjo bëri që të nisë një hetim për cilësinë e ujit të pishëm, i cili sipas analizave doli që ishte i pandotur.